Ditën e sot me kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta, njoftoi se protesta e madhe kundër qeverisë Rama do të zhvillohet më datën 13 shtator në orën 18. Protestën e parë, Partia e Lirisë, do të organizoj pra pikërisht pas një jave në orën 18:00 tek incineratori i Tiranës. E ndërtë të tira Meta o pyet nga gazetarët nëse kjo protestë e parë është organizuar në bashkëpunim me Partinë Demokratike. Mirë po kreu i Partisë së Lirisë u shpreh se është i ftuar të marrë pjesë kushdo, por në radhë të parë qytetarët që vidhen. Ne i konsiderojmë këto protesta në radhë të parë si protesta të qytetarëve. Këtë rast e kemi marrë iniciativën sepse jemi marrë me çështjen e incineratorëve prej kohe. Të gjithë janë të mirëpritur, por në radhë të parë janë të mirëpritur të gjithë si qytetarë, se është një çështje e qytetarëve. Janë taksat e tyre që merren, janë taksat e tyre që vidhen. Mbetet e paqartë se përse nuk doli Berisha dhe Meta së bashku në konferencë për shtyp për të njoftuar mbajtjen e protestës që shpalli vetish presidenti Meta. Gjithsesi të paktën ka një datë proteste. Akoma nuk kemi deklarat nga Selia Blu e Sali Berishës, nëse kjo datë është edhe atyre, apo vetëm e Partisë së Lirisë. E nëse Partia Demokratike dhe Sali Berisha nuk dalin hapur dhe publikisht që të thonë se demokratët dhe krejt opozita duhet të jenë në protestën e datës 13 shtator, atëherë kjo nuk është një gjë e mirë për frontin opozitar në përgjithësi. Vetëm kaq duhet që kryeministri Edi Rama të fusi thikën e përçarjes përsëri në radhët e opozitës. Aq më tepër duke ditur se vetë Partia Demokratike është e shkërmoqur, sepse grupi Enkelet Alibeajt nuk është i vogël si numër deputetësh në parlament, në raport me grupin që ka pas tij Sali Berisha. Ndaj të gjithë bërtasin opozitë se duhet rrëzuar regjimi Edi Ramës, edhe duke që në Blok dhe Solidar përsëri duke të vështirë të mposhtësh kryeministrin aktual, që i cili ka një urdime njërës pas vetes qofë si militant, ashtu dhe oligark dhe pronar medjash. E ndërsa fakti që pyetjes së gazetarëve Ilir Meta nuk ju përgjigj, por theksoi se kush e ndjen veten opozitar të vi më datën 13 shtator në protest, ka lënë drejtie të mëdha që a do të jetë Partia Demokratike. Kjo përgjigje nëse nuk plotësohet nga ndonjë deklaratë e Sali Berishës se a do të jetë si Parti Demokratike dhe të gjithë demokratët e kjo proteste shpallur sot nga Ilir Meta, mund të themi se përfundimisht do të kemi dy opozita kundër Edi Ramës. Mirë po që asnjëra veçmas nuk e dërmon dot Edi Ramën. E duke mbetur vetëm tek deklarata e fortë e Ilir Metës dhe përgatitja e skalioneve të tij në rrethe për këtë datë, por që nga radhët e Partisë Demokratike akoma nuk po mobilizohet asnjëri për këtë datë, dhe mund të thuhet se diçka si krisje ka filluar në opozitë. E nëse pushteti ka mikluar ish-kryeministrin Berisha me oligarkët e tij se lërin i vetëm Ilir Metën, pasi spaku nuk do të merret me ish-kryeministrin dhe familjen e Berishës. Kjo do të sjellë një pushtet të gjatë të kryeministrit Edi Rama, i cili mbetet mjeshtër ku flitet për përçarjet e opozitës. E sido që të jetë, një datë tashmë bë publike dhe mbetet të shikojmë se sa njerëz do të mbidhen më datën 13 shtator, dhe nëse Sali Berisha do të shkojë në këtë protest. E po që se vetëm Ilir Meta me të tijë do të jenë aty, kurse Sali Berisha nuk do të jetë personalisht aty, por do të çojë disa deputet të tij, mund të themi se nuk ka asnjë shpresë më për opozitën. Njerëzit duan bashkim, protest finale dhe jo protest ansore në përlulista apo qoshe rruge, por e duan më përpara kryeministrisë, aty ku rri dhe kreu qeverisë. Të cilin, populli opozitar e shikon si shkaku i këtë këqijave popullore. E po ashtu, populli opozitar nuk ka punë, nuk ka mjete jetese sikurse dhe shumë socialist, si dhe ata nuk kanë kaq lekë sa të vinë çdo protest që kërkon Sali Berisha apo Ilir Meta, për ditë edhe çdo muaj. E ndërsa këta që premtuan se do të kemi protest të madhe dhe finale, të mos e dredhin tani duke i coptuar revoltën në pjesë-pjesë. Dhe kur të jenë gati si Meta dhe Berisha, nuk do të ketë mbetur njëri opozitar në Shqipëri. Sepse po ikën rinia dhe njerëzia. E sido që të jetë, në protestën e 13 shtatorit mund të shkojë çdo njeri që e quan veten opozitar, edhe të caktohet atë ditë edhe data tjetër e protestës finale dhe pandales. Ndryshe nga protesta në protest, populli nuk ka shumë takat dhe fuqi që të ndjek nga pas veturat e Sali Berishës dhe të Ilir Metës. Opozita kërkon sakrificë dhe përbadhje më përpara kryeministrisë. Aty është sheshi dhe aty është mejdani përplasjes. Sepse për ndryshe, ikni në shtëpi dhe ju si lidera dhe të vi një opozitë e re që të marrë përpara dhe qeverinë, po ashtu dhe opozitën e vjetër.